Ndalemi pak tek përpjekjet që ju keni bërë pra lidhur me marrjen e këtij vendimi ose argumentin që është dhënë nga gjykata europiane për të drejtat e njerëzit lidhur me këtë vendim për të penguar le të themi sekuestrimin e pajisjeve të lapsi.pl. Ku është bazuar? Do të kemi parasysh që gjë e parë që është kryesore në fokusin e gjykatës në të rast është mbrojtja e burimeve të gazetarit. Pra një gazetar nuk mundet do të funksionoj si i tillë nëse nuk ka një garanci që burimet e tij nuk do të zbulohen, se askush nuk do të bashkëpunonte më me gazetarin në kushte tjera. Arsye tjetër është edhe që të mbrohet vetë gazeta nga sekuestrimi i gjitha pajisjeve që janë mjetet e punës dhe gjithashtu dhe jeta private apo dhe sekretet profesionale që gazetarët kanë në kompjuter apo për telefona, artikuj që ata mund të jenë duke punuar, që mund t'i publikojnë në të ardhmen e afërt, pra janë shumë rreziqe që mund të cënohet, domethënë shumë të drejta. Dhe kjo gjë sigurisht nuk është asnjëherë kaq absolute sa nuk duhet prekur kurrë. Ato mund të preken vetëm nëse hetimi që ka nisur spaku do të ishte do varej vetëm nga kjo provë. Pra domethënë hetimi nuk do kishte asnjë lloj mundësie tjetër për të zbuluar ngjarjen përveç se përmes marrjes së këtyre kompjuterave. Por ç'është e vërteta, spaku deri tani dhe gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar nuk kanë dhënë asnjë një argument të vetëm që kjo ishte mënyra vetme e hetimit. Në fakt spaku ka shumë mundësi të tjera. Spaku ka mundësinë domethënë të hetojë tek Akshi, tek Partia Socialiste që dyshohet që ka databazën apo ke shumë të tjerë subjekte. Çka do të thotë që kjo masë nuk ishte në rastin në kushtet ekstreme që Spaku të legjitimohet. Dhe kështu e detyron Strasburgun tash të përdorë një masë ekstreme për të kundërshtuar këtë lloj hapi. Një masë ekstreme ose një vendim i cili është ka një afat të caktuar, pra çfarë ndodh me çështjen në këto momente pas marrjes së këtij vendimi, kur kemi parasysh që në qendër të organeve të drejtësisë mbi këtë çështje janë vënë gazetarët dhe jo ato që duhet ishin sikundër ju that objektet apo personat që duhet hetoheshin. Është e vërtetë, unë nuk e shoh vetëm thjesht si një problem gazetare, e shoh si një problem të gjithë atyre që bëjnë kallëzime, denoncime. Pra domethënë në situatë normale në një shtet normal, aq më tepër organet të krijuara nga një reformë drejtësie shumë shprezdhënse në momentet e para, duhet kishin nisur patjetër që të hetonin atje ku janë të kallëzuarit dhe atje ku janë kallëzuesit. Në rastin konkret, gazetarët dhe fjalë janë vënë ata të parë në hetim, çka është tepër anormale. Për çfarë do të shteti dhe si